Do flasim për dy figura mbarë kombëtare, mjaft të njohura, Bajram Curri dhe Luigi Gurakuqi, të dy atdhetarë me kontributet pakrasueshme, vetëm historianët, doktorët, profesorët dhe akademikët e shqiptarëve të sotshëm mendojnë ose u kanë thënë me mendue se historia e Shqipnisë duhet shkrye pa burra. Shpesh mendoj me vete, atdhetarët tanë u vran krejt kot për Shqipni. Si mund të mendohet sot mbas 97 vjetësh që janë vrarë këta dy burra, madje kur thuhet se mas 50 vjetësh historia gjithnjë shkruhet pa pasione nga historianët. Gati-gati të dy këto figura të mëdha atdhetare, aqsa edhe heroike e të pastra si biluri, po fshihen dhe as nuk zihen në gojë. As nëpër vjetorët e aty në ngjarjeve, për cilat ata kanë dhënë jetën, kujt po i bie sot në mend për vjetorin që ka lënë Gurakuqi, kontributi i tyre për çështjen e madhe atdhetare, lufta për shlirimin e Trojeve dhe të gjitha tokave të okupueme nga pushtuesit e huaj barbar, ishte detyrë e parë që këta dy burra i kishin vuë vetes, por a ktheheshin këta kreshnik të pavdekshëm nga rruga në cilën nuk njihnin asnjë hap mbrapa? Asnjëni, sigur ti kishte ba një nanë, vonë ka me kuptue se dy ishin bihte një nane, nanës ma dhe Shqipni. Asnjëni nuk ishte ma të voglën dëshirë për sundim. Asnjëni nuk thekej, as me misi, as me pare nuk mund të kthehej. Edhe pse këmishat e tyne i kishin të shkyeme. Asnjëni nuk njihte marveshje në dëm të çështjes kombëtare dhe këtë provoj koha dhe faktet e atyne rrethanave, aq të vështira. Kur të dy refuzuan rrushfetin, cili prej tyne nuk ishte trim. Mu në parlamentin e vitit 1924, Luigi Gurakuqi deklaroi: ne nuk vrasim, ne jemi njerëz të ligjit. Kujt ua drejtoi këto fjalë burnore, vllaznore, shpirtnore, shqiptare? Pikrisht vrasve dhe tradhtarve, që në vend të shpirtit kishin Napoleon Ari. Në gjakun e tyre anadollak kishin pabesin dhe shitjen e tokave shqiptare. E historie Shqipnisë mas vitit 1912 e vërtetoi këtë tradhtime e Satpashën, Ahmet Zogun, e derin ditë tona. Ato trojet shituna prej tyre edhe sot vazhdojnë me kënd të sënduem nga fqinjët e armiqtarë shekullor të popullit shqiptar. Luigi Gurakuqi u vra më 2 mars 1925, Bajram Curri u vra më 29 mars 1925. Kush i vrau? Për mos me u përmend vrasi i tyne, ashtë mendue haresa, vrasjet politike asnjëherë nuk janë kry nga një personi vetëm. Ky është parkufizim që kam lexuar nga studiues dhe politikan të mëdhenj të kohës. Sikur Ahmet Zogut kishte ba vetëm këto dy vrasje, politikanët pasues që kanë vepruar në gjurmët e tij e shpesh edhe ja kanë kaluar me vrasjet e veta këta të fundit, do të kishin kryer një moment hutimi apo topitje ndër ngjarje tragjike të asaj kohe. Mirë po sot, dora si porositun ja me Xogut nuk na lejon me harrue, ai bëri thirrje, kërkoi mbrojtje, dërgoni tolla, ndërmjetësoni për pështim pranë qeverisë italiane. Pyetni Çatin Saraçin ku asht, Besa, Ndima. Batalioni Stambolla i drejtohet shkëlqesisë ti Ahmet Zogu edhe shkëlqesisë ti Cenobek Gjakova. Ashtë një fotokopje originalit letrës së batalionit Stambollës e ruajtun nga shkodrani atdhetari Gjon Kampsi, sot në Muzeun Historik Shkodër. E tragedia vazhdojnë edhe ndërditët tona. Edhe kjo shtëpi duhej shemb, sepse ishte shtëpi atdhetarit Luigi Gurakuqi, u lindi ai më 19 shkurt 1879 në qytetin e Shkodrës. Ditë e premte, më 11 korrik 1924, Bajram Curri vjen në Shkodër. Kam vetur si relike një kuti që mbante duhani, sa shumë të pathona ndryen mbrena kësaj kutie, do shte edhe në i busqeshje e gëzim të Bajramit, por kjo të gjitha bashkë nuk di a i bajnë 10 minuta në gjithë jetë në vetë. Kam pas një mikë, të ndjerin Pierin Shestani, erdi një ditë të kunë. Bas pak kohë nxori nga xhepi një kuti duhani, ishte e vjetër dhe nxime nga koha. Mendova se mos do me pastrue, por jo, e hapi bizetën. Një person do me shqit këtë kuti cigaresh, për nevojat e ti, ashtë i familjes Marubi. Më ka thënë se po mujte me mashit 2000 lek të vjetra, më bander, masi a që duhen ati për nevojat që ka. Unë kisha 2500 lek që më kishin të prue nga tholat e meremetimit të Junaze dhe pa u mendua shumë për vlerën, donë se kutia ishte argjent të veshun me suvart të zi, po ma tepër tu e unis nga vjetërsi e sa i mora pare dhe ja pagova kutin e duhanit. A i më tha, e gëzov shfritës këtë kuti duhani, ke blej një dishka me vlerë shumë të madhe. Nuk të tregova për pare se si ashtë historie kësaj kutie duhani. Në vitin 1924, kur ka ardhë në Shkodër një nga burrat e fort të Shqipnisë,
pra Bajramcuri. Ai është takue me Luigi Kurakuqi në shtëpinë e Kelmarubit dhe mas i kanë pi kafet e para, Bajrami i ka thënë Luigit: Luigi, më duket se nuk e boj kur mendoj për ty se e ndër trimat më të fort që kam mujt me njohë në jetën time. Kjo kuti duhanit qysh sot ashtë e jotja, dhe i ka falë këtë kuti duhani. Kur më thanë se don me shit e mora dhe jam nisë direkt e te këti, basim vind të keq me ranë dorë të tjetër kujt dishka me kaq vlerë. Kështu shkruan Fritz Radovani në publikimin e tij te Flori Press. Dhe mandej vazhdon: unë e mora në dorë, por jo si kuti duhani. Tashti kisha një relike, dhe si e tille kam pas vlerësue që ditë në parë. Tu e mendua se ndër duer të kujt kishte kalua jo kuti. Për njëherë më dollëm parasysh portretet e atyre dy burrave, atyre dy adetareve, që pushka e tradhtarit i patrëzue për dhe. Por, ata trima nuk u kalben, as njëherë. Ata u gurzuen si lisat shekullor. Burnia aty në dy shkambinjve nuk vdes, por as nuk umbet kur. Ajo edhe sot ashtë ruajtur mbrenda asaj kuti e duhani. Po mirë, si u vran këta luftarë të paepur në të njëjtin muaj dhe në të njëjtin vit? Ti referohemi historisë. Në vitet 1921-23, Kurakuqi si deputet i Shkodrës u gjend vazhdimisht në opozit me Zogun edhe gjithë feudalit e tjerë. Bashk luftari Fanolit, Kurakuqi ishte ndër udhëheqësit më aktiv të revolucionit të qershorit vitit 24. Pas kundër revolucionit emigroi në Itali dhe më 2 mars 1925 u vra pabesisht në barit Italis nga njerëz të vënë nga Ahmet Zogu. Në Oli e vlerësoi lart figurën e këtij birit të shquar të Shqipërisë, me vjersh në njohur Syrgjyn vdekur, kurse populli pas luftës ja solli eshtrat në Ardhe dhe nderoi me titullin e lart heroi popullit dhe mësuesi popullit gjithashtu. Kështu ndodhi edhe me Bajramcurrin. Në arkivin qendror të shtetit, fondi 342, prefektura e Kosovës, viti 1925, dosja 33, gjendet proces verbal i pyetjes së bashkëluftarit Bajramcurrit, Shefqet Draga, i datës 3 prill 1925, me 11 flet, me 18 pyetje përgjigje. Ti dokumenti arkivori mungojnë 3 flet, kurse një pjesë e fletëve tjera janë dëmtuara. Megjithatë, është një dokument arkivor me shumë vlerë, që erdhi dritë mbi ditët e fundit Bajramcurrit, deri më 29 mars 1925, kur u vra nga forcat qeveritare të atëhershme, apo vrau veten që të mos kapej gjallë. Dëshmitarët e kyrjes së vendit ngjarjes kanë pohuar se Xhamadani Bajramcurrit u gjend i hequr dhe i vendosur disa metra larg trupit të tij të vdekur, pa një llagjaku. Sipas drejtës zakonore të veriu të Shqipërisë, ky gest i tij në momentin e fundit të jetës interpretoi si mesazh për pasuesit e gjakut të tij, që ta konsideronin të mbyllur konfliktin e familjes Curri me familjen Kryeziu të Gjakovës. Kjo ishte historia e dy burrave të shquar të kombit ton. Faleminderit.